Në Shqipëri, Gabi ka ngritur një rrjet shpërndarje të cilin duhet ta marrë si shembull edhe Tapi. Ky sukses, natyrisht që është edhe merit e njërit prej administratorëve të shumë të këtij giganti të modës, zotit Gaxhi Galanti, të cilit i kemi marrë edhe një intervistë ekskluzive. Për shkak se gazetarja e bypassit nuk kishte respektuar kodin e veshjes me produkte të firmës së zotit Galanti, ne kemi vendosur që ta censurojmë pamjen e saj. Zoti Gaxhi, ku qëndron e përsia e firmës suaj? Të malli mirë dhe i lirë, edhe dyqanet tona të cilat mund t'i gjeni fare thjeshtore. Nuk kemi ne si firmat e tjera ore që bëjnë të vështirë konsumatorin me gjithë ato lajla me lulër. Ja, ore, shikoj, shi që malli ka mundi. A janë fanë se këto madhra tuaja? Absolutisht, jori, pse qa kujton ti se këto madhra tona i marim në Turqi? Jori, për zoti, shikere, shire, shi. Zoti Gaxhi, cilat kategorit popullësisë vishen tek ju? Të gjitha, ari, të gjitha. Po të tregoj një sekret. Sa po fituam një tender të madh, të gjitha shkollat e Tiranës vitin tjetër do të vishen këtu te dyqani jo. Firma Tregu i Çanëve dhe Te Medreseja kanë pasur ankesa, sipas cilave nuk duhet që monopolin e veshjes ta ketë një firmë që i përket një pakicë etnike. Kështë e vërtet që tregtoj madhra me pakicë në ri? Kush është interesuar me rroba me shumicë të vitëm kontaktoj mua te kafja dylit te Una Zavjet. Si ndiheni kur ndërroheni në rrugë me njerëz që kanë veshur rroba të firmës Gabit, firmës tuaj, domethënë? Më bëhet zemra mal. Ri e the me vete, këmisheja sa gocës më ka dhenë dy dopjo raki për djalin tim të pest harmanjolin. Zoti Galante na ka sjellë në studio edhe një katalog të mallrave që ai tregton, shoqëruar edhe me çmimet përkatëse. Ne kemi krahasuar çmimet e mallrave falso me ato origjinale dhe në bazë të tyre kemi ndërtuar një katalog të cilin e kemi emërtuar katalogu i falsitetit. Këmish Dolce Gabbana, 2000 lek. Çmimi real, 120 euro. Or Rolex, 8000 lek. Çmimi real, 15 deri në 20000 dollar. Parfum Yves Saint Laurent, 1000 lek. Çmimi real, 90 euro. Këpucë sportive Adidas, 2500 lek. Çmimi real, 120 euro. Diplom universiteti, 2000 euro. Çmimi real, 4 vite shkollë plus shpenzime. Politikan me diplom, post ministri. Çmimi real nuk listohet në bursë. Vaj lule dielli, 2000 lek litri. Çmimi real nuk përzihet me lubrifikant. Ushat elektorale, 25 mijë për votë. Çmimi real, zgjedhjet e lira. Analist, 2 milion lek në muaj. Çmimi real, integriteti. Duke parë këto çmime që na ofroi ky katalogu i falsitetit, më erdhi në ndërmend një shprehje angleze që thotë se nuk jam aq i pasur sa që të blej gjëra të lira. Ne në Shqipëri kemi një tjetër këndvështrim për sa i përket gjërave të lira. Na Silver. Nuk e? Kam po si? Vesh shumë të mirë. 3 vjeçare. Po. Metre astra dashka vesh të mirë miku. Rias, pra, me kursin e sotëm të këmbimit janë afro 3.000 lek të rria. Me kaq lek mund të blesh një bluzë ose një palë sandale të Gabi, ose si që njetë me emrin e ti të gjatë, galeria e artikujve bashkohorë. Natyrshëm tek shitja e Gabit, mund të kërkosh edhe informacionet e nevojshme për klientelën. Zonjë, vinë këtu të rinjtë të reja për të blerë rroba? Vinë të gjithat për ditë, vinë blenë të ri. Gjithë moshe vinë kryesisht? Goca të reja, të gjitha moshe. 19, 15, 25, gjithë gocët vinë me fjerë. Dhe qarë blenë kryesisht? Vinë blenë rroba firmato, vinë blenë puca, klete, të gjitha. I ke gjithë firme, Adidas, Puma, i ke të gjitha firme.
Po thonë e bëjnë furnizimin këtu? E bëjnë, bëjnë furnizimin. Do me thonë, gënjejnë ato kur thonë, kur dalin nga blogu dhe thonë e kam bletë 200 euro, 300 euro, hë? Gënjejnë. Edhe si blenë edhe këtu, se janë gjithë firme me fjallë, ja. Është një fund shumë i bukur këtu. Ja, këta e shesun për shumë 10.000 lek, ato mund të thojnë edhe 120, 120 euro. Pjesë falsitetit është dhe kur nuk pranon që ajo që ke veshur është jo originale, ose kur e pranon se ekzistojnë veshjet false, për ato nuk gjende në garderobën tënde, por në atë të shokve të në. Ata e shërën dhe që është falso? E të shëshëria është falso. Janë ca falso. Arin edhe në shturit. Veshja, cigarja. Êshtë e zagjirua shumë dhe më tënë? Jo. Dhe gjo, ka lezetin e vetë. Njërësit janë si profesor? Pa, i kam qef të gjyrat që janë... Firmato? Imitime dhe më tënë. Jo. Po shumë nuk janë të këto firmato. Me thënë të kërinia, kësë më kërqe. Po se kuptu në ato që kemë më thënë. Ka ju e masipimi. Dhe bëjnë gjyra falco. Ca rase kupto janë dhe të mira. Të tutat Reebok. Falco. Edhe atletet. Jo. Të gjitha firmata. 20.000 lek. Sigurisht falco. Kjo dihet. Të kam blerë 200 duket? Jo, nuk i pëlqej. 7.000 lek. Në këto i kam fërnarina. Që me të thjeshta? E pa të zbënin. Kam motivi. Dolce & Gabbana, gjëra të thjeshta. To është 150. 5.000 lek, 15.000 lek. To i kam Ferragano. Po Versace. To i kam David Beckham. Tregon që unë jam kështu. Kësë rrësë profesore? Absolutisht. Të Swarovski. Kanë kushtuar, kurse këto tjerët pastaj? Shumë gjyra janë false. Sa gjyra i kanë, sa gjyra si kanë. Po përve veshët e thjeshta dhe i bëjnë dushanet të thjeshta. Vetën tive jo. Ka ju shumë shpejt. Falco janë shumica. Po. Të mërelato. Ja, si që më shef, thjeshta. E pra tendenca për të fshehur atë çka ne jemi dhe për t'i dhënë më shumë hapësirë atij që duhet të jemi në të vërtetë, nuk vjet re vetëm tek të rinjt, por kudo në shoqërinë tonë. Dhe për ta folur për këtë tendencë, kemi ftuar në studio një analist i cili nga pagesa futet tek kategoria falso, por për sa i përket mendimeve, rreshtohet për krah originalve. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në studion tonë. Përshëndetje dhe ju falenderoj që më ftuat. Në fakt, adresa që ju na kishit dhënë, edhe numri i telefonit, nuk ishin të sakta. U kam dhënë të gjithëve një adresë falco, sepse nuk dua që të më bezdisin. Ngjela duke pritur njerëz çdo natë. Po, shqiptari e ka në traditë mikpritjen. Po, po, edhe unë si të gjithë shqiptarat jam biles shumë mikpritës. Madje, u kam thënë edhe miqve të mi, e janë i kur të doni dhe sa herë të doni, se shpinë time hapur i keni gjithmonë. Vetëm u kam kërkuar nga një nderë fare të vogël. Fare nderi? Po ja, u kam kërkuar që kur të vinë tek shtëpia ime për vizit, të mos mi përmëndin paratë që u kam borç. Jo, jo, unë për veten time nuk do t'i përmënd. Po, le të flasim tani për falsitetin. Më falni, për para se të flasim për temën, a mund t'ju bëj vetëm një pyetje? Tjetër. Ajo që është pas krave tuaj, mos është gjë godina e bashkisë? Po, ajo është. E po atëherë, edhe ju më pas keni dhënë një adresë falso. Vetë që në keni tek bashkia, ndërsa mua më thatë që të vija tek Don Bosco. Në fakt, nuk është tamam bashkia, por vetëm një pjesë e fasadës saj, të cilën ne kemi vendosur si sfond, për t'i thënë publikut, se ne jemi sa më pranë halleve të tyre. Po, po, pse keni vendosur si sfond bashkinë e Tiranës dhe jo atë të skraparit, për shembull, se ata në skrapar nuk pas kanë halle? Kanë halle, kanë, por atyre ka kush ja u qanë hallin. Tani do të ishte më mirë që të mësoni mendimin tuaj për sa i përket falsitetit. Mendoj se problemi i falsitetit nuk është gjë tjetër, vetë se një perceptim i gabuar i originales. Për shembull, le të marrim makinat e policisë, që janë vendosur si makete në të dy anët e autostradës. Makinat janë falso, por ideja e vendosjes e tyre është më se originale. Nuk e di, u shpjegova qartë apo jo? Mua më bëjnë përshtypje mjaft gazetat që gjurmojnë dhe publikojnë edhe hollësirat më banale të atyre që quhen VIP-a. A hyn kjo tek falsitetet? Mendoj se tek ata që quhen VIP-a ka një ndershmëri që nuk e gjen te segmentet e tjera të shoqërisë. Këtyre individve u mërzitet vetja, prandaj dhe ndërrojnë, për shembull, ngjyrën e flokëve, apo dhe gjërat të tjera, aq shpesh. Duan të shmangin vetvrasjen dhe ta shpotojnë shoqërinë nga mungesa e tyre, e cila do të ishte e papërballueshme. Ekziston edhe një etje për t'u pajisur me diploma universitare. Kjo çon edhe në falsifikimin e tyre. Mohabit fakti se pse me kaq teknologji që është futur në vend, njerëzit shpenzojnë me mijëra euro
për të marrë një diplomë false. Ata, fare mirë, mund të bëni vetë një të tillë, duke shpenzuar rreth 8000 lekë vjetra. Në rrugë, shef mjaftërinj në veshjet e të cilëve lexojnë emra të mëdhenj të modës, por cilësia e materialit nuk më duket në lartësinë e këtyre emrave. Shumë vetë, sidomos në zonat periferike, i kanë keqkuptuar emrat e njohur të botës së modës. Kur shohin Armani, Dior, Versace e të tjera si këto, ata i marrin si skuadra futbolli. Sa po fqinjë i tyre blen një bluzë në të cilin është shkruar me të madhe Dolce and Gabbana, ata fap blen një tjetër Armani jeans. Për të treguar se ata i përkasin një formacioni të kundërt. Tani kam një pyetje që i përket edhe fushës tuaj. Po analist falc, a ka? E pranoj se mes nesh ka analist kontraband. Shumë vetë më qortojnë për shembull për shallin tim, të cilin unë nuk e ndaj nga qafa dhe e marrin këtë si shenjë snobizmi apo falciteti. Unë në fakt me këtë shall dua të fshej një plagë të marr nga përleshjet që kam pasur dikur me një peshkaqen gjatë pushimeve në plazhin e Semanit. Plaga është originale, ashtu siç është edhe shalli i firmës Hermes. Edhe idetë mia janë kritikisht originale, zoti Bajko. Për plagën edhe shallin jam gati të besoj, por ama, për idet, duhet ta provoni që i keni originale tuaj. Ju siguroj që idetë mia janë originale dhe sapo të shkoj në shtëpi, do t'ju nis edhe certifikatën e originalitetit. Mirë, kush më siguron mua që certifikata e originalitetit është originale edhe jo e falsifikuar? Të betohem për kokë dy gocave që certifikata është originale. Okej, okay. Edhe pse di që nuk jeni martuar, tani që mu betuat për kokën e vajzëve, jam i gatshëm që t'ju besoj. Faleminderit. Dhe në mbyllje të gjithë kësaj teme, do doja t'ju thoja se njerëzit i kanë që të gjitha aftësitë për të mos rënë prej falsitetit dhe këtë mund ta bëjnë duke krijuar një nismë të re për çdo ditë të vitit. Edhe me qëra fjala, a e dini se këtë javë ishte dita botërore e ndërgjegjësimit të fëmijëve për rrezikun që u vjen atyre nga kopshtet? Asun nuk e dija, por e mësova nga kjo foto. Ndoshta ju mendoni se kjo vajzë 3-vjeçare ka hipur sipër tualetit pasi prindrit mund t'i ke lenzuar librin e Hakis Tërmillit sikur t'isha djalë, por nuk është kështu. Një nën amerikane ka fotografuar vajzën e saj 3-vjeç në një pozicion pak sa qesharak me këmbët mbi kapakun e vëcës. Ajo ja ka dërguar të shoqit për të bërë humor, duke thënë shiko sa e prapë është vajza jon. Por kur e pyeti vajzën se pse po qëndronte ashtu, vajza është përgjigjur se këtë ushtrim u mësonte edukatorja në klasë. Mësuesja i stërviste fëmijët si të fshiheshin në rast pengmarrjesh në ambientet publike ose në rast aktesh terroriste, dhe nëse qëndron ashtu mbi banjo, nuk të duken këmbët dhe shtohen shanset për të shpëtuar. Vajza e vogël këtë veprim e ka bërë për t'u shmangur në një sulmi terrorist, dhe ajo që e ka mësuar ta bëjë një gjë të tillë është pikërisht edukatorja e saj e kopshtit. Tani, unë e di se çfarë ndodh nëse vazhdoj më tepër me këtë temë. Kështu që merreni më qetë dhe publicitet.